Tirana mbetet një nga ekipet më aktive në tregun e transferimeve, jo vetëm në hyrje, pasi në shtëpinë e Bardhë Bluve nuk mungojnë ofertat as për hyjet e ekipit. Ernest Muçi mbetet një nga lojtarët më të kërkuar. Tirana siguroi shërbimet e një bomberi si Taulant Seferi, por mund të humbasë shërbimet e një talenti si Ernest Muçi. Përsa kohë merkato është ende e hapur, ekziston mundësia që trajneri Dede mund të mos ketë në dispozicion për pjesën mbetur të sezonit një nga lojtarët më të rëndësishëm. Muçi është xhevairi më i shtrenjtë që Tirana ka në dispozicion, një talent i pastër, një 19 vjeçar që mund të mbush argët e klubit në një moment shumë të vështirë, ku në mënyrë surprizë janë të detyruar të paguajnë një shumë mbi 300 mijë euro për një lojtar si Sisë. Ofertat për Muçin nuk mungojnë në asnjë moment. E fundit e refuzuar nga klubi ishte ajo e Gent, një ofertë prej 450 mijë euro. Presidenti Alili pretendon më shumë për sulmuesin. Në negociata mund të futet minimalisht për 600 mijë euro. Sipas të përditshmës më të madhe sportive në vend Panorama Sport, në skenë së fundit për Muçin ka dalë dhe ekipi i Bragës. Prej disa ditësh në adresë skuadrës kampionë në fuqi, kanë bërritur sinjale interesimi nga ekipi portugez. Muçi është një nga pikat më të rëndësishme të klubit, por dhe ai ka një çmim. Nëse vjen oferta e duhur, mund të largohet që në merkaton e janarit.